Quinn YouTuber, Quinn Gamer, Amirsarat në Gamecast TV, unë jo Metsi, jena të lujt këtu paketa. Unë e ndrit jena në tim, të kaltër të kunder kanit edhe gafit. Si që shë shini jena, s'po munde ma shumë, s'po munde ma shumë. Qërë thikin, qërë bliskin, zire me që? Me kju? Qa? Ja. Këta... Skalper jo e, nuk të thik, skalper. Skalper dhe? Ha? Indiva s'ko radika. Pipermosit, pipermosit. Adet e dytë, sull. Adi. A. Mos u qaj... Ja... Sko ka... Jun paketov... Paketosht... Ose kam li vet ma u si... Ha qa... Ani te dy qysh po hecin bashke... Kitë bashk po jaskën... Ani... Po shaj Andrej qysh jun... Qysh jun paketov... Ta veq shkoj zhag... Qysh tu... Ku jeni? A ka njeri këtu ma... Rak tak tak... Boni bera... Aj... Bo... E... Na... Nuk jena të lujta qugash na... Po ku jeni? Qysh po... Qe... Qo e aty? Ku? Qa ty ke? A mo qa ty ke? Cila paket? Qa ty ku jam? O... Po kam qurë! Myti... Ku ku? Pri koj? Po e zuple... Pri poshtit a? Me diske... Te kantieri ke... Aaaa... Ta futi e qat a? Jo tri copa mil qaj... Ka e bat... E, ko be kjeri? Shkima po ka i maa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 
Unë shë është ike. S'po shë livizje burë që këtë kani u paketov burë. Kalushi. E, a po të një me lujt burë, a s'po të një me lujt. Po të që, ti ku je? Që ku je, unë kejtë bazën jëmë të e cilë burë. Ma edhe në të një të jam non stop. Hajde, hajde, hajde. Orë! Që, cilë që? Cilë që ti? Shit! Të prejtë! O, pat, një bëm, një bëm, pat! O, shuj, se lukë, jo, pat! Pat! Pat, ko, ko, shu! Aaaaah! E prejma! Po, čeko, čeko, čeko! Pat, pat, pat! Aaaaah! Une e mita, nja, këtë jetë në mrajti, bre. Edhe mita është mita. Paketash. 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 E! Hadë pat, hadë pat! A di qarë pakete e asë? Asi pakete e bërlogit? Ka pakete e tjetë, jep! A si pakete e lakësht tje? Qis pa... Gjo? Mërë pakete bibites. E ndi? Kuan? Kuku diko? Aaaa! Po sholi vizje! Që ku jëmë tona? Pa ja këtë paket? Përdojnë a këtu mos të mshe. Qësh jënë himër ata këtona? Pacem të të përcjell, apo mshe ku jëmë? Lëmë të ju po me këtë skalpere. I kom i rrët paketa. Bac, bac, qërë ku jëmë? Që ku është për mas, bac? U mërë? A, kusë... A, që, që, naj. A, e, që, a, që, që, o, bas, bas, një mëmë. Hajë që e më të e njëk. E heka njo. E eliminuva. Prit paketov në shash. Që tjetëri, që tjetëri? Që që kohët? Jo, e, jo, një e... Jo, e, jo, hajë që... O, shit! E si të qoda, me si... Që shë apë dojnë? Ka është kalëzëjnë? A pëdojnë paket të modat vogër? U, ku më gjeti! Ja... Se më gjeti që ka shlep? Paket... Je paket e kank, asi paket e lakst. O, paket e bibites shuj. A, qëra, ati ku pojtë. Hadë, hadë, luftojmë si burrat. Burrat, të luftojmë. Po të cela. Bac, që kosht? Bra! Shkaj! Ka këtë tjetëri. Dy vetës aty i ki kani. Por bac për gjumë. Po të dy për ndim kani, më shqivit. Më shqivit kani. Bac, më shafu, më shafu, më shafu. Më shefa, më shefa. Ta shna gjojnë ta. Që kosht aja tje? Ku? A peshe? Më shet! E post. O, tis, tis qaj. Që pas tjetëri, rrurë bat! Ahmet! Qik! O, thikë këm ishku! Aaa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 a
Fitul pe mine rase. Ha, roate cușă, mute-i vetele. Ce-și mă rădă? Ce-și mă rădă-și tu? A, asta, băi ca mea era atunci, se păr cuica. Buene. Lasă, tu pă-o n-ai can. Po, po, gafenim tine. Tu ce cu pe jungla ai pisă? Aaaa! Sicht compre! Sicht compre! Ce-l bați cu aștept? Ochi o mapi! Oh, metri! Oh, yes! E preva! Eu-mi tu nie gafin sicht on kohen! Mă si vrit aștept? Ce-a tu ești? Mă si vrit shumë se qito na ken! Ce tu drejt aștept? Ha! Ce e atje? Ku? Cu peșat. S-po livrea si-n hici? Na ke tu livitera. Na la po. Ce. Anos! Shit. La meci. Yes! Meci! Bravo, bate! Mă, bost! Ia daș ne plimb, bate, sune. Pis neltim, pis postul cu dumă sune. Hai, hai! Ai preva! Om, preti! Ai preva! Pins, preti! Bravo, bravo, ai preva! Prei, a te prei cu aici! Hai de stica, este stica! Aaa, stic, stic! E stic, e stic! E stic! Hai de stic! Oh! Oh, scova de une, roșa de une! Petra, shit! Haide, hai de stic, haide! A dă n-a stica acești! Păi, mare pachete chece! A dă n-a stica, haide! Încea ce t-ajui, t-ajui! Cu ieni! Cu ieni se mă chis i-am dali! Rui Andrei ți-am nu-și mă rog poșt! O! O, îmi zon în dit! Te dite că n-a s-o înfit! O, îmi zon în dit! Dut, a? Sco dut! Ea, sco dut! Pre, ce-i nu fi... Mete bat! Ro! Mete nu bat! O, ce cum șef! Ce cum șef! Aaaa! Ce fa, mă! Închipre! Aaaa, fa! Te-am părut pleaca, fa! Eu tu n-a fi tu! Amita, amita, că fin! Aaaa, dut bur! O! O, îmi bas mă rog! Asta ce cu aștept? Ai n-ai hit! Ra! Ra? A, ra pisi! Ceco! Ra! Ceco, ceco! Juju! Cu ieni! Juju cen! Juju pisi! O! O! Petroșe! Jezus, că-l poți așa! Du-ti preva, bați! O, Petroș, bravo, bați! E fort e! Curoșa la mine! Adică ești cam umblie, vă-n altă! Haide pa si shkujm nel, haide! E s'tu shkujm? Adona t'u shkujm? Don't move, please! Please don't move! Eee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 e
Skomo Akiza. Skomo prevalent. Qyt lak për qes. Skomo rosh, pren, në unën rosh. 12 rosh. Hadë shpej. Aaaaash! Please don't move, Kani! Bats, bats, et! Ej, doa jo! Oooo... Apo ajen drit. Kosh! E preva! E preva, e preva! E preva, kanoshin! Shit, bats, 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 bats! Shtyje! Shtyje! Shtyje dit bjet! Yes! Bravo! Bravo, shuj! Edhe miti, edhe miti! Ma shpejt e, ma shpejt se ka me fitu Kani, një vrasje bën edhe paketavu. Paketavu? Eaaa. Apo që në rrët? Eko. Yes, yes, a e metëm. Yes, kuku. Myte bre se e myta. E diqa, myte, bravo, bravo, bravo. Paketavu ta. Mo si vit Kani, mo si vit 6-6. Razim. Razim.
Mopin druhët vet. A, që kjo i mirë. Ku e? Që pas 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 tash. Ka bërë të mirë syve keshë, mes. Oh, bra. E eliminum që nefin. Që tjetër, që tjetër, bat. Ku? Që shtu, shtu gjujki. Prit, prit. Kjo në shep. Kjo mopi pak më i malë. Kjo mopa kjo e mire, e vojtë. Skoda, këtu pak duhet me pushuna, adhe ne kena bo një vrasje, ta shti njek në një neve, jo, që që pëshoj e? A, që bat sa do në e posh. Oh, shit, e aj. A, po, që e kapi? A, po, e bat? Që pash? A, me ty! A, rruje. A, me ty! Jo, qaj, jo, qaj! Kupoj që shtu, be! Ate, ate, ate! Mbyte, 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 mbyte! Bravo! Oh, amiti, dire! Një maj ke laj! Ja, në vetë... E ku më shef ka një mërë burë? Po që burë, sa do të mja i? Tri herë më dohë do të mja i. Tri herë a i në kapit? Ja, së më kirok mirë. Kishti qilë, sa? Së më kirok mirë. Pa shazot dhe tri herë ta i në, se unë për mas t'i e kesh? Allah, së më kirok mirë. A dhe bas një me një. Aji, mos t'i vret, shumë o let, mos t'i vret, na me ardhju me na vro, zbon ashtu, qu. Jec, por za qistat ju, një vrat se banën shqip ka... Bone livrita? Dynjajna, rësht i kafe, mos t'i vret. 3 minuta që t'urri. Na dzej, ku dojnë shti. Shti pa na mdoj, kret ku tit, kam një prish këto. Ka jeni? Ku dojmë na? Kështu se kena po, vish hajtë. Po dhe, i ligjonat. Ka një don't move, please. Na, never. Ja, po në mëzbonja i gore burë që tonë këtë paketen. Këtë pilip, këtë daljom. E disë nësë ma gjenë kur. Po s'ko shumë, atë një mi disë jom. A i sigur? Po. Ok, o ti pravena. Pasha zotën mi disë jom. Gafja, i beson be? Valoj, ja. A? Ja, mështë të vërë qëturi. A, që ashtu, apëshe, qësh fitojnë pik me hile. Hile gjana. A, dhe kani, ese na amurë o ftyrën pak. Sko, ja umurët ju vetit ftyrën. Po jere të ashtu. Mi desë. Mi desë. Mi desë disi tjena. Që, apëshe, slivrisin. Jo, slivrisin e nga të lyp. Ja, vëlla, dhe nga të lyp. A, se të livrit ishë. Qa zotin, bro? Gafi, ku shkuo, mëre? Eze, me, prit. Eze, burë, mës dëvrë, asin këtu. Endrit, paja, endrit! Më bas me... Erda. Ate të libri këmë qëta. E, dojë. Abad. Të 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 bashk! Të të shuj, shuj, që nështë të onar këmë dika. Qëra, qëraj. Tu ik. Se posh. Ha? Ujon, bre! Mas te e jo. Hadi një psik, hadi një psik. Edhe njo, veç shprekje. Bravo. O që tjetër, bat. O, bat, një mop. Një mop. O, paketin e. Mas del. Rrësh ato ju në mbruje pështuvit nëse vinë. A, më zdil, a? Edhe një në gjeja gafit, veç edhe një në gjeja gafit, eci. Unë shef, iki. E, së është taj? Iki. Ule jo. E, s'ka një ma shpet. Ku je? A, që i laka kështë be. O, këj paketa tjeta. Bas, miti. Me livrit gafit. Që më zgabo me livrit. E ka një ma shpet që me t'kuqe e më shojsh aty në mapë. Ate se edhe 20 sekonda. Largi. 3-2, mështivit 3-2 era, 20 sekonda, mështivit. Ah, hojnat. Po pas të një e kem... Myte. Oh, yes! Bro. E myta pat. Bro, parazim. Mështivit në shpet.
Mos i lujtë ashtë ti. Obre, obre, mobe kani e bea, dha ku mos i lujtë. Yes, yes. O ku e dite ma apu Thomas. A, kani. Bravo. Kjo baraze, ma. Ha, po shtë vizje. A jetë u bo lufta? Po, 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 jesë se vizje. Kjo tjetëri, bac, bac. Ka, e gjo. Bua, mëne. Oh. Ah, bravo, Andrej. Edhe myti, edhe myti. Bravo. I bëtë për vitë ti. Ani. Edhe. Ruj, ruj, se që ty di ka ke? O, ik, bëtë, bëtë që kosh. Po, të mprej t'i kosh. Komeci, që komeci? Komeci, që komeci? Yes? Ajo. Uj, që ku përmas, që ty, përmas, që ty. A, e myta, bro. E myta. Kuro. Na myta. Masakrun. Kanë zonë dytë. Oh shit. Shema miti. Vite se s'ka shumë qatë kafi. E bris kini. E s'ka fesh. Bravo, Andrej. Pritë shtu, pritë shtu. Hek s'ko t'ja tonë, anë atonë. O kamin, pa co kamin. O kamin. Ku vore po vin? Viniva valohen. Që, që erdhë. Që erdhë. Që që erdhë. Të ty gjatë, të ty gjatë. E myta, e myta. E hamamin e myte. Sa pluma duhet mi... Kani, mos t'i vrit kani. Sa pluma duhet mi jepu në juve, mor vla? Sa t'mi. O, s'na dalin plumë. Plumë të dënjose. Bac, i posh, në tonën tjetër jam bac. U, që kësht? Jep jara një. Shkoj. Adë si këtim. Edhe një. Bra, bra. Bra. Kjo t'kani me skalperej. Më slimit t'as. Po, vla me ard. Erd! Ad, ad, ad. Hini, hini. Hini, pac! Kjo t'kite, e t'kite ku mjë një gurin t'as. Aaaa, shko i ka fizik! Qa po vi, qa po vi, pac? Qa t'y e pote? Më shamë pac se erdha. Pasruju! Pre ma thik! Kape! No shit, piti! Qekori, qekori! Qekori! Kime ish, ku? Bre, pis, ku vuj kishe pakete la? Oj pakete qut! Aaaa! E, mërë pakër. Kuku, në kini qa. O, lëma, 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 kapit. O, lëma, lëma. Ka ka bot ashe jo? U pat, pat. Dhe i sa dhiju në aty. O, pat, sa dhiju mu. Nel tje mune. A, shit, m'pau, m'pau kër. Ma që qa. No. Aaaa, mos fol, mos fol, mos fol pa, pa mbyt, mos fol. E dy t'i kja për kani, ka dole, kani. Pre, pre, pre që nefi. Uasht. Shkoj. Kjera, piti, shumë t'kja. Bravo, bravo, kjera. U shefu tash, u shefu se kjera bovrosi, kjera qo. Bashkjera, bashkjera. Pa, kabin, pa, co kabin. Ale, ga... Shkonel, shkonel! Sa t'jonka! A, që i kina vësa grudi, t'ash? A t'bush në pak, unë busha une! Et! Et shkojmë nelt! Busha, adonë! Qe, qe, qe! Gini, gini pat! Ada, ada! Ada, ada! O, me të bre! Vishë edhe një pat, vishë një nxëja kani! A e myte nga fin, slik! Po vish një pote. Uuuu! Baba! Baba! Fitu, fitu këta. Se në shumë gjallë fronë. Kja fu së repertire në zi. A, a... Shumë thika kanë punu sënë ka. Që të thikë që e kom prej gafin duhet me gjujtë se s'pon gynë mo. Ja, u tash mu dhi, ovo... Qyre meci, meci, meci.
Ajde, ajde. Ej, pa njiv je ugo. Yes! Shok Bomberman ja se u kao pelqyqike video, mosro mi bo share, like, comment edhe shi e video nashme. Edhe subscribe! Edhe subscribe, linkat e këtynve i kini në description. Shihem.